Do bëj kombinimin një film të ëndrave, me ë të madhe, ëndrave. Sweet Tea nga Morphe. Tani, dy gjona për buzët. Vëmendja këtu. Këtu rritene. Këtu hajdeni sa forma buzës. Ky është rregulli i artë. Tani, si funksionojnë zakonisht? 1 mm si përkundër buzës. Nga cepi vetë si për sipër. Dhe i bashkoj të dyja. Ka dhe njerëz të yje si puna e yllit këtu, që they are blessed me buzë të bukura, s'ka nevojë për vëllai. Mua është ngjyra 302 dhe unë do bëj diçka me këtë. Do duket do thoni, "Oh, çfarë ngjyre është ajo?" Shihni se do dalim buzë miq. Shihni se do dalim buzë. Do marr një, bëj pak kështu. Do thoni ju, "O bo bo, mos është shumë warm." Prisni miq. Në momentin që kjo bëhet blend, del ngjyra nude më e bukur në botë. Kjo është ngjyra më e bukur në botë, Alba. Nuk ka ngjyrë më perfekte për përdita, që del Është nude, është edhe e ëmbël, duket ti. Dështoj çik dim. Do ta kesh vetëm mes volumin, do të jetë super natyral. Unë po marr këtë, ky është 101-shi Icon nga prap Mina, është lip plumping gloss. Dhe vetëm në vendin ku e vendos, vetëm në atë vend bën plump, që do thotë nëse unë do të lyja buzët e mia, ja buzë kam probleme, kam buzën me grop këtu, edhe du ta kemi çik më plump, vej shumë kështu këtu mes, Dhe fryet. dhe më fryet vetëm aty, dhe pastaj pjesën tjetër vej gloss normale dhe ja e gjitha. Unë jam Ema dhe na bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube andale.al për të parë episodin e plot dhe të gjitha prodhimet e Andale.